Disa persona qëlluar marrë zjarri në sanxhak të Kurbinit, mësohet se është qëlluar me breshëri plumbash në drejtim të banesës së Skënderlikës, një emër i njohur për policinë. Nga të shtunat sipas njoftimit të policisë vendore të Lezhës ka vetëm dëme materiale. Shërbimet e policisë apo kanë marrë njoftim kanë shkuar menjëherë në vend ngjarje dhe po vjojnë hetimet dhe krerjen e zonës me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorëve. Gjithashtu janë ngritur pika kontrolli në akset rrugore për bllokimin e automjetit tashmë të identifikuar nga policia, me të cilën janë larguar autorët nga vendi i ngjarjes. Në banesë kanë qenë pjesëtar të familjes Lika, të cilët sapo ishin kthyer në atë shtëpi pasi nuk jetojnë aty. Pavarësisht se ndodheshin brenda shtëpisë, familjarët kanë arritur t'i shpëtojnë plumbave. Kjo ngjarje dyshohet se ka ndodhur për shkak të hakmarrjes. Skënderlikës pak muaj më parë ju vendos edhe lënd plasëse. Ngjarja ndodhi rreth orës 3 të mëngjesit të 10 marsit, teksa Skënderlika dhe bashkëshorti i tij ishin në gjumë. Skënderlika sapo kishte dalë nga burgu pas 6 muaj vuajtje dënimi. Ai është babai i Lejlikës, i cili u arrestua si autori dyshuar për vrasjen e biznesmenit Rakip Roli në dhjetor të vitit 2021, ndërkohë që Skënderlika është gjagja i lirë Likaj Xhepaj, i arrestuar për vrasjen e dy biznesmenve në një hotel në Mamurras, përkatësisht të shtetasve Paulin Gjergji dhe Bujar Lika. Me 20 shkurt 2021, persona ende të pa identifikuar kishin vendosur në derën e banesës së Skënderlikës 8 plumba. Ishte Lika që i pikasi plumbat, ndërsa fill pas kësaj bëri denoncimin në polici, ndërkohë që vëllai të Skënderit Muslim Likës ju bë atentat pak ditë para ngjarjes. Pak muaj më pas, në dhjetor 2021, policia arrestoi Skënderlikën dhe djalin e tij, si dhe shokun e tij për vrasjen e Rakip Rolit. Më pas është provuar që s'ka lidhje me ngjarjen dhe është lënë i lirë.